Grupi parlamentar socialist kërkon përjashtimin me 10 ditë të 7 deputetëve të opozitës për ushtrim dhune në seancën e SN-s. Partia Demokratike kallëzon në prokurori Gramoz Ruçin dhe disa punonjës të gardës. Zbulohen mesazhet fyese të deputete socialiste Ermonela Felaj me bashkëshortin e saj gjatë emisionit Opinion në televizionin Klan mbrëmjen e së martës. Në fokus është zgjedhja e kryeprokurores së përkohshme. Ministri i jashtëm grek Nikos Kocias paraqet 2 variante për heqjen e ligjit të luftës me Shqipërinë. Ai thotë se për këtë duhet të vendosë presidenti ose parlamenti. Komisioni Evropian thotë se shqiptarët janë të parët për kërkesat për azil dhe se qeveria mori masa produktive kundër fenomenit. Komisioneri Avramopoulos deklaron se nuk do të kërkohet kthimi i vizave. Ashtu si për energjinë elektrike, me urdhër të kryeministrit Edi Rama, të gjithë punonjësit e administratës do t'i nënshtrohen një kontrolli nëse paguajnë faturat e ujit. Për ata debitor do të ketë masa penalizuese. Inspektoriati mjedisit zbulon se fabrika e lullave në zonën e porcelanit ndot mjedisin dhe ka urdhëruar mbylljen e kaldajës së saj deri në marrjen e masave për minimizimin e shkarkimeve në ajër. Përshëndetje, mirëmbrëma, mirë se vini në lajmet e televizionit Klan. Do të jemi së bashku në këtë edicion informativ për të njohur me zhvillimet kryesore deri në këtë moment. Partia Socialiste kërkon përjashtimin me 10 ditë nga punimet e kuvendit të deputetëve të opozitës, të cilët u përplasën me punonjësit e gardës në seancën për zgjedhjen e kryeprokurores së përkohshme. Në shkresën drejtuar kryeparlamentarit Gramoz Ruçi thuhet se 7 deputet kanë ushtruar dhunë verbale dhe fizike ndaj kolegëve të tyre dhe ndaj kryeministrit. Socialistët e kanë zyrtarizuar kërkesën e tyre drejtuar kryetarit të kuvendit për të ndërmarrë masa disiplinore ndaj 7 deputetëve të opozitës për dhunën verbale e fizike të ushtruar ndaj kryeministrit, antarëve të kabinetit qeveritar dhe punonjësve të gardës gjatë seancës së të hënës, ku votua prokuroria e përgjithshme e përkohshme. Në shkresën e firmosur nga 7 të zgjedhur socialist bazuar në rregulloren e kuvendit, i kërkohet Gramoz Ruçit që Monika Kryemadhi, Kedi Mehmetaj, Endri Ibrahim Llari nga grupi LSI-si dhe Flamur Noka, Ervin Saljani, Bardis Spahiu dhe Endri Hasa nga radhët e demokratëve të dënohen me përjashtim nga pjesëmarrja në komisione dhe në seancë plenare për 10 ditë. Në dokumentin e siguruar nga televizioni Klan, renditen të gjitha shkeljet e kryera nga 7 deputetët e opozitës, ku më të rënda duken ato të kryetares së LSI-s Monika Kryemadhi. Siç duket dhe nga këto pamje, Kryemadhi ka goditur me këpucë në drejtim të kabinetit qeveritar, si dhe me shishe plastike apo me dokumenta parlamentar. Po ashtu, Kryemadhi akuzohet nga kolegët e saj socialist se ka sulmuar fizikisht Ulsim Manjën, si dhe ju ka marrë me forcë kartat personale deputetëve Ervin Bushati, Ermonela Felaj, Musa Ulqini dhe Ulsim Manja. Ndërsa Partia Demokratike ka kallëzuar në prokurori kryetarin e kuvendit Gramoz Ruçi si dhe disa punonjës të shërbimit të gardës së Republikës. Ata akuzohen për shpërdorim detyre, kryerjen e veprimeve arbitrare dhe njëkohësisht ushtrim dhune. Partia Demokratike i është drejtuar prokurorisë për të hetuar veprimet e kryetarit të kuvendit Gramoz Ruçi në seancën e së hënës. Demokratët kanë depozituar një kallëzim ndaj tij për shpërdorim detyre, kryerjen e veprimeve arbitrare, si dhe dëmtime të tjera me dashje gjatë seancës ku zgjodh kryeprokuroria e përkohshme, Arta Marku. Bashkë me Ruçin, Partia Demokratike ka kallëzuar edhe disa punonjës të gardës për kryerje të veprimeve arbitrare, si dhe ushtrim dhune. Një ndër rastet, siç duket edhe nga pamjet gjatë seancës plenare, është edhe ai kur punonjës të këtij shërbimi shtyni kryeministrin Berisha, por ai u drejtua foltore së parlamentit. Gardistët e shtyni kryeministrin dhe nuk e lejuan atë të flasë. Dhe për demokratët ky është përdorimi i pastër i detyrës që ata kanë të përcaktuar në ligj. Kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi ka quajtur të paprecedent dhunën që ndodhi brenda dhe jashtë sallës punimeve gjatë ditës së hënë. Ai thotë se votimi i 2 deputetëve të mazhorancës me kartat elektronike të kolegëve të opozitës nuk e bën nul procesin. Situatën e krijuar në kuvend, por dhe jashtë, në seancën ku votuar për kryeprokuroren e përkohshme, kreu i parlamentit Gramoz Ruçi e cilëson si të paprecedent. Asnjë opozitë deri tanishme
nuk ka tetuar që antarët dhe simpatizantët apo autobusët e tyre t'i kundërvijnë me forcë policisë për të uzurpuar parlamentin. Nuk ka ndodhur që parlamentarët të përdorën violencë dhe stretin në asnjë rast, nuk ka ndodhur ushtrim dhuni ndaj deputetëve për të rrëmbyer kartat elektronike për të mos ushtruar drejtën e tyre për të votuar. Ruçi hedh poshtë pretendimet e opozitës se e votimi 2 deputetëve të mazhorancës me kartat elektronike të kolegëve të opozitës e bën të gjithë procesin e votimit për Arta Markun si kryeprokurore të përkohshme ilegjitim. Me mediat tuaja është deklaruar se kandidatja ishte suporti 2 deputetëve, i zonjës Felaj dhe i zotit Manej. E dini që pikërisht këta 2 deputetë nuk kanë votuar? Dhe këta 2 deputetë kanë qenë firmëtar në mbështetje të 28 firmave për të mbështetur këtë kandidate. E gjithë votimi për mua është absolutisht normal. Dhuna në parlament është dënuar dhe nga kreu i parlamentit të Maqedonisë, Talat Xhaferi, i cili po zhvillon në Tiranë një vizitë zyrtare me ftesë homologu të Ruçi. Nuk ndaj mendimin se mjetet e dhunshme janë instrumenti i duhur i luftës politike. Incidentet në protestën e opozitës u dënuan dhe nga Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë. Thirrjet e bëra nga ana e opozitës për protesta në muajin janar kanë detyruar ambasadorin amerikan Donald Lu të takohet për afro një orë me kreun e demokratëve Lulzim Basha. Zyra e shtypit pranë Partisë Demokratike thotë se Basha e ka cilësuar antikushtetuese zgjedhjen e kryeprokurores së përkohshme dhe se uzurpimi i kompetencave të KLP-s nga parlamenti e ka futur në krizë sistemin e drejtësisë, ka shkatruar procesin politik dhe po prodhon një krizë destabilizuese për vendin. Në njoftim thuhet se Basha ka siguruar ambasadorin Lu se opozita dhe qytetarët do të qëndrojnë me të gjitha mjetet dhe format demokratike në mbrojtje të kushtetutës dhe demokracisë. Takimi me ambasadorin Donald Lu pasua nga ai Bashës me krerët e degëve ku kryefjali ishin protestat e opozitës. Në portalet online është zbardhur ditët e sotme një bisedë me fjalë fyese e deputetës së Partisë Socialiste Ermonela Felaj me bashkëshortin e saj, bisedë e cila ka ndodhur gjatë kohës së transmetimit live mbrëmjen e djeshme të emisionit Opinion. Në qendër të bisedës është zgjedhja e kryeprokurores së përkohshme. Ndjekim mesazhet që janë shkëmbyer. Një dialog me mesazhe në celular mes bashkëshortëve Valikaj Felaj, apo më mirë të themi mes deputetes së Partisë Socialiste Ermonela Felaj dhe të shoqit Bledar Valikaj, ndërkohë që ajo ndodhej e ftuar në emisionin Opinion të së martës, është publikuar nëpër portale. Ka qenë gazeta shqiptare në versionin online që e ka publikuar screen wallin e celularit të deputetes, ku nga përmbajtja e bisedës mes bashkëshortëve duke që zoti Valikaj me rolin e këshilltarit se si duhet të reagojë në debat deputetja e Beratit. Dukshëm i shqetësuar nga rrjedha e debatit si përpalën përballë apo edhe për vete qëndrimin e analistit Mustafa Nano që presupozohet të ishte më pranë qëndrimit të Felaj, i shoqi e këshillon të ndërhyjë në debat pasi sipas tij është vetë drejtuesi i emisionit, për të cilin u kursehen të dy edhe me epitete fyese që ka qenë që në fillim kundër procesit të përzgjedhjes së prokurorit të përkohshëm dhe Artës në veçanti, siç shprehet ai në mesazh tepër konfident për kryeprokuroren e sapo zgjedhur Arta Marku. Hame se ndërhyn si plerë ky, po kur të marr fjalën do të them. Vazhdo se Fevziu ka qenë negativ, prandaj ndërhy kur të duash e merre vetë fjalën, se edhe ai që drejton legjen e negativ ka qenë për këtë proces dhe Artën në veçanti. Prandaj mos prit, po fol kur të jetë, se edhe Muçi më duket pak si kot. Po. Bashkëshorti i zonjës Felaj, Bledar Valikaj, punon si oficer i policisë gjyqësore pranë prokurorisë së krimeve të rënda. Ati u hoqe drejta për t'u emëruar si prokuror nga ish presidenti Nishani 2 vjet më parë, duke lënë sërish në radhët e policisë së shtetit. Arta Marku, prokuroria e përgjithshme e përkohshme që u zgjodh nga parlamenti vetëm 2 ditë më parë, ishte propozim pikërisht i deputetes Ermonela Felaj. Betohem. Ministri i jashtëm grek Nikos Kocias ka deklaruar se Athina po shqyrton 2 opsione për zgjidhjen e çështjes së ligjit të luftës me Shqipërinë. Ai thotë se për këtë duhet të vendos parlamenti ose në një rast tjetër presidenti. Greqia po shqyrton 2 opsione për zgjidhjen e çështjes së ligjit të luftës me Shqipërinë. Ministri i jashtëm grek Nikos Kocias pranoi në një intervistë për televizionin publik RT se për Athinën kjo çështje është prioritare dhe se pasojat ligjore do të përfshihen në një proces të posaçëm. Κατά την πρώτη μου προσέγγιση, το διάταγμα με το οποίο κηρύττηκε ο πόλεμος από την Ελλάδα στους Αλβανούς ήταν με βασιλικό
tjetër. Sipas këndvështrimit tim, mënyra me të cilën Greqia i shpalli luftë shqiptarëve u bë me dekret mbretëror. Ka dy mendime juridike për këtë. E para, dhe që unë jam më afër sepse i shkon mënyrësime të menduarit juridik, është se në këtë periudhë dekretit mbretëror i korrespondon dekreti presidencial. Është një interpretim i dytë, i cili, sipas mendimit tim, nuk është aq i drejtë, por kjo do të hajë diskutim kur Tv Koa, që thotë se dekreti mbretëror për luftën është bërë në një kohë kur nuk kishte parlament dhe si pasojë nuk mund të kishte një dekret nga parlamenti. Prandaj tani që ekziston parlamenti, të drejtën e ka ai. Kotësia si quajti një pozitiv për dy vendet vendimin e qeverisë shqiptare për zbatimin e marrëveshjes për ngritjen e varrezave për ushtarët grek të rënë në territorin shqiptar gjatë luftës italo-greke. Nga një monitorim që është bërë vendeve të hapësirës Schengen, rezulton se Shqipëria mban vendin e parë se takon kërkesave të cilat janë të pabazuara për azil. Megjithatë, Komisioni Evropian ka vlerësuar masat të cilat janë ndërmarrë nga Shqipëria për të reduktuar abuzimet me lëvizjen e lirë. Shqiptarët qëndrojnë në krye të listës për aplikimet e pabazuara për azil në vendet e hapësirës Schengen. Ky është konkluzioni i raportit Komisionit Evropian, që përfshin të dhënat e mekanizmit mbikëqyrës të ecurisë së ruajtjes së standardeve për lëvizjen e lirë në vendet e Bashkimit Evropian. Në mbikëqyrje janë Shqipëria dhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, si dhe Ukraina, Moldavia dhe Gjeorgjia. Shqipërinë ky raport e rendit në krye për numrin e kërkesave të pabazuara për azil në vendet europiane, ku shqiptarët lëvizin lirshëm dhe pa viza. Sipas shifrave të Eurostat, gjatë 2017-s në vendet e Bashkimit Evropian kërkuan azil rreth 27500 shqiptar. Vendet europiane më të preferuar prej tyre ishin Gjermania dhe Franca. Megjithatë, Komisioni Evropian i konsideron si tepër rezultative masat e marra nga autoritetet shqiptare për të ulur numrin e rasteve të abuzimit me lëvizjen e lirë. Komisioni u bën thirrje të gjitha vendeve në mbikëqyrje të forcojnë kontrollet kufitare dhe të organizojnë fushata informuese për rregullat e lëvizjes së lirë dhe pa viza në zonën Schengen. Shqetësimi për numrin e lartë azilkërkuesve shqiptar solli në Tiranë javën e kaluar edhe ministrin e brendshëm francez Gérard Collomb, i cili foli për një bashkëpunim të ngushtë me autoritetet shqiptare. Por pavarësisht gjetjeve të raportit në lidhje me azilin, komisioneri për migracionin Avramopoulos thot në një intervistë të cilën ai e ka dhënë për televizionin Klan se nuk do të ketë propozim për rikthimin e regjimit të vizave me Shqipërinë. Lufta kundër emigracionit të paligjshëm dhe kërkesave të azilit përbëjnë sfidën më të madhe për Shqipërinë. Për komisionerin e migracionit, punëve të brendshme dhe qytetarisë Dimitris Avramopoulos, gjetjet e raportit të monitorimit për heqjen e regjimit të vizave nuk nënkuptojnë pezullim të Schengenit për Shqipërinë. Ne jemi tërësisht angazhuar për mbrojtjen e heqjes së vizave për qytetarët e Shqipërisë dhe qytetarët e tjerë të vendeve fqinje lindore. Dua të jem shumë i qartë. Ne nuk po propozojmë apo vendosim pezullim të heqjes së vizave. Avramopoulos lavdëron punën e autoriteteve shqiptare, por thotë se ato duhet të jenë më të ashpra në zbatimin e angazhimeve që kanë marrë përsipër. Këto përpjekje duhet të shtohen, veçanërisht duke zbatuar më tej aksione bilaterale të aprovuara me shtetet anëtare, sensibilizimin e qytetarëve përmes fushatave të informimit, përmirësimin e mbrojtjes së kufive, por gjithashtu rritjen e hetimeve në luftën kundër trafikut të drogës, qenieve njerëzore dhe krimit organizuar. Komisioneri thotë se Shqipëria vuan ende problemet me imazhin dhe perceptimin e gabuar se është vend i drogës. Shqipëria duhet destigmatizuar kryesisht me çështje që lidhen me krimin organizuar dhe drogën. Vendi meriton një reputacion më të mirë dhe është shumë e padrejtë të flitet për të siç flitej për Kolumbinë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës 20 vjet më parë. Sipas Avramopoulosit, që Shqipëria të hapë sa më parë negociatat e antarësimit, duhet të përmbush detyrimet që kërkon procesi i integrimit me Bashkimin Evropian. Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një vizitë në konsulatën shqiptare në Milano. Rama shkruan në rrjetet sociale se kjo konsulat, e cila tashmë u shërben dhe shteteve të Kosovës, është transformuar rrënjësisht. Sipas tij, për herë të parë pas çerek shekulli ka marrë fund historia e pritjes pas dyerve me ditë të tëra në radhë të gjata. Tashmë, shkruan kryeministri, është çelur një kapitull i ri i shërbimeve konsullore për qytetarët. Të gjithë punonësit e administratës do të nënshtrohen një kontrolli nëse ata i paguajnë apo jo faturat e ujit të pishëm. Një urdhër i cili është lëshuar nga ana kryeministri Edi Rama udhëzon që çdo titullar duhet të marrë masa për punonësit. Administrata do të hyjë edhe në vettingun e faturave të ujit. Pas reformës në sektorin e energjisë elektrike, qeveria është duke ndjekur të njëjtin skenar për të formalizuar edhe ato të ujit të pishëm.
në vitin 2014 kabineti Rama 1 zbatoi një urdhër të kryeministrit, i cili kërkonte të merreshin masa ndaj punonjësve shtetëror që kishin detyrime ndaj kompanisë SOSHE. I njëjti urdhër është firmosur edhe tani nga kreu i qeverisë. Vetëm në këtë rast, borxhi apo fatura e papaguar duhet i paguhet ujësjellësit. Vendimi i datës 13 dhjetor urdhëron të gjitha ministrit që brenda datës 15 të çdo muaji të verifikojnë nëse faturat e ujit janë paguar rregullisht apo jo. Këtë herë vendimi nuk përcakton penalizimet që do të merren ndaj administratës, por masat për mosbatimin e tij lihen në dorë të titularit të institucionit. Urdhri i kryeministrit po ashtu detyron të gjitha institucionet publike që nuk kanë lidhur kontrata shërbimi me drejtoritë e ujësjelljes kanalizimeve që të nisin artimin dhe firmosjen e tyre. Për drejtoritë që kanë detyrime të prapambetura, shlyerja e borxheve duhet të bëhet përmes aktmarrëveshjeve, të cilat do të lidhen me ujësjellsin. Deri në fund të muajit shkurt, qytetarët duhet të bëjnë deklarimin vullnetar të lidhjes së palishme që kanë e të pajisen me maca. Më pas aksioni do të vijojë me penalitete për konsumatorët që gjenden me shkelje. Informaliteti në sektorin e ujit është më i lartë se ai në fushën e energjisë elektrike. 67% e ujit e hedhur në rrjet nuk arkëtohet, ndërsa nga 3 litra që shpërndahen, faturohet vetëm 1. Inspektoriati i mjedisit ka faktuar se fabrika e lullave, e cila ndodhet në zonën e porcelanit në Tiranë, ka ndotur mjedisin pas kontrollit të ushtruar si pasojë e ngritjes së shqetësimit nga ana e banorëve të zonës dhe nga televizioni Klan. Inspektoriati ka urdhëruar mbylljen e kaldajës së fabrikës deri në marrjen e masave për minimizimin e shkarkimeve në ajër. Pas 5 ditësh kontroll, inspektoriati i mjedisit zbuloi se fabrika e lullave në porcelan shkakton ndotje të mjedisit, duke u dhënë të drejtë banorëve që ishin ankuar pranë këtij institucioni, si dhe pranë televizionit Klan. Në proces verbalin e inspektimit thuhet se fabrika e lullave duhet të ndërpres përdorimin e kaldajës deri në rritjen e masave për minimizimin e shkarkimit të tymrave. Inspektoriati shtetëror i mjedisit që ndërhyri pas shqetësimit të ngritur në televizionin Klan e thotë qartë, kjo fabrik nuk ishte marrë masat e duhura për të mos ndotur mjedisin me shkarkimet e larta të tymrave në ajër nëpërmjet kaldajës. Gjatë kontrollit të inspektorëve, administratori i fabrikës pretendoi se gjithçka ishte në rregull. Ai tha para kamerës se qytetarët ankoheshin pa të drejtë, se gazetarët që po ndiqnin shqetësimet e tyre po disinformonin, e po ashtu kërcënoi edhe inspektorët. Ka një dizinformim në ato pamjet që keni treguar juve. Gjitha do t'ja shkruaj atij. Gjitha çka në fillimin të po gjithë. Edhe ata që kanë qyt vinë shohin këtu edhe duket sikur që se nuk na pendosi që është. Nuk do të dish gjova po. Por nga kontrolli rezulton se banorët ankoheshin me të drejtë për tymin që nxirrte fabrika prej shumë kohësh, veçanërisht gjatë natës. Prej përfundimit të inspektimit kaldaja nuk është ndezur më. Banorët e rrugës Xhanfisa Keko në porcelan kanë rënë më në fund në qetësi, edhe pse dyshojnë se fabrika mund të nisë sërish shkarkimin e tymrave, fshehur azi siç ka vepruar më parë. Banka e Shqipërisë është e shqetësuar për nivelin e ulët të inflacionit. Sipas vlerësimeve të saj, kjo dukuri vjen për shkak të prodhimit të ekonomisë poshtë potencialit dhe ngrirjes së kostove në tregun e punës. Niveli ullët i inflacionit ka si shkak ngrirjen e pagave në sektorin privat, e cila ka ardhur si rezultati i ndekut negativ të prodhimit. Sipas Bankës së Shqipërisë, niveli i inflacionit nuk është kthyer në parametrat që pritej dhe deri tani rritja e tij është reflektuar vetëm në çmimet e ushqimeve. Dinamika e inflacionit total u diktua kryesisht nga insuria e çmimeve të madhrave ushqimore. Ndeku negativ i prodhimit vjen të frenojë rritjen e kostos së punës dhe të inflacionit bazë. Banka Qendrore do vijojë të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit, por guvernatori tha se nëse inflacioni nuk kthehet në nivelet normale, atëherë Këshilli Mbikëqyrës mund të marrë parasysh uljen e interesit të lekut. Përmbushja e objektivit të inflacionit mund kërkonte një qëndrim edhe më akomodues të politikës monetare. Në përgjigje të tyre, Këshilli Mbikëqyrës do të ishte i gatshëm të merrte në konsiderat lehtësime të mëtejshme të kësaj politike monetare. Për vitin e ardhshëm, Banka e Shqipërisë pret një stabilizim të monedhës vendase, e cila ka qenë mbi çmuar gjatë 2017-s, duke dobësuar euron dhe dollarin.
Lirimi me kusht I Lulzim Berishës do të shërtohet nga ana e gjykatës lartë. Pas gati një vit pritjeje, kjo e fundit ka vendosur që të marrë në shqyrtim rekursin e bërë nga prokuroria. Organi akuzës e kundërshtoi vendimin e gjykatës së apelit të Durrësit për lirimin e Berishës para kohe. Lulzim Berisha I dënuar për vrasje qëndroi rreth 10 vjet në qeli, por rifitoi lirin duke ju dorëzuar shërbimit të provës. Hetimi për përplasjen e disa personave me polici në hyrje të tregut të Elbasanit rikthehet sërish në prokurorinë e krimeve të rënda. Burime nga prokuroria e Elbasanit thanë se janë ridërguar për hetim pranë krimeve të rënda aktet për vijimin e hetimeve për Enea Bekteshin dhe Kelmen Xhaferin. Ata dyshohet se janë përgjegjës për përplasjen me efektivet e policisë. Për personat e tjerë të përfshirë në mënyrë indirekte në këtë ngjarje, hetimi po vijon nga ana e prokurorisë së Elbasanit. Elson Kazma, një bashkëpunëtor I prokurorisë në dosjen Lazarati, ka mohuar deponimet e dhëna nga ana e hetimeve paraprake. Ai pretendon se dëshminë e ka dhënë nën presionin dhe nën dhunën e policisë. Para gjykatës së krimeve të rënda I penduar I dosjes së Lazaratit, Elson Kazma ka mohuar dëshminë e dhënë gjatë hetimeve paraprake. Mbi deponimet e tij, prokuroria ngriti akuzat për 11 Lazaratas, që akuzohen për sulmin ndaj policisë në qershor të 2015-s, ku mbeti I vrarë oficeri Reneas Ibrahim Basha. I riu ka sqaruar para tokave të zeza se në policinë e Gjirokastrës pas ngjarjes, ai është dënuar dhe në fund I kanë dhënë për të firmosur një deklaratë, të cilën ai nuk e ka dhënë asnjëherë. E gjithë kjo sipas Elson Kazmës ka ndodhur në prani të ish prokurorit të kësaj çështje Anton Martini, I cili u transferua në Shkodër disa javë më parë. Pas këtij momenti prokuroria ka lexuar dëshminë që Kazma ka dhënë në hetimin paraprak. Sipas saj, organizatori I sulmit ishte Arbion Aliko, ndërsa armët I kanë gjetur në shtëpi të braktisura në fshat. Më pas janë organizuar duke qelluar në drejtim të policisë, ku mbeti I vrarë 31 vjeçari Basha dhe u plagosën 2 kolegë të tij. Leximi I dëshmisë ka zhërbyer si moment shkëmbimi batutash mes prokurorit dhe të pandehurve. Elson Kazma ju tha prokurorëve se janë regjizor të mëdhenj, ndërsa Arbion Aliko u shpreh se provat e prokurorisë janë të sajuara dhe I ngjajnë një film hollywoodian. Vetëm gjatë këtij viti janë denoncuar 4.000 raste të dhunës në familje. Sipas zëvendës kryeministres Senida Mesi nuk nënkuptojnë rritje të fenomenit këto shifra, por ndërgjegjësimin e qytetarëve pikërisht për ta raportuar atë. Afro 4.000 raste të dhunës në familje janë denoncuar gjatë një viti në vendin tonë. E krahasuar me shumë vite më parë, shifrat janë 10 fishuar, por gjatë konferencës mbi barazinë gjinore, zëvendës kryeministria Senida Mesi thotë se nuk ka ardhur në rritje fenomeni, por ndërgjegjësimi për të mos e konsideruar dhunën diçka private. Kjo do thotë se qytetarët për herë më tepër po I besojnë institucioneve. Për herë më tepër, ato janë gjendje që këtë dhunë në familje dhe private ta deklarojnë spari dhe kjo kërkon një farë kuraje. Dhe së dyti ta adresojnë. 8 gra janë vrarë nga bashkëshortët e tyre këtë vit, dhe zëvendës kryeministria nuk I kurseu lotët teksa kujtoi Fildes Hafizin. Por më shumë më dhën kur një grua aq e fortë, pjesë e një sistemi gjyqësor të korruptuar, intelektuale, e zonja në punë, në mrekullueshme 2 fëmijëve, e humi luftën e saj. Për ministren e shëndetësisë Ogerta Manastirliu, është koha për të shtrirë në të gjithë vendin qendrat e emergjencës që presin viktimat e dhunës. Fëmijët të cilët janë në nevojë kanë marrë dhurata nga një grup studentësh. Kryetari I Bashkisë së Tiranës Erion Velia ka deklaruar se të gjithë qytetarët duhet që të ndjekin shembullin e tyre. Një grup studentësh janë bashkuar nismës së Bashkisë së Tiranës duke dhuruar lodra për fëmijët e qendrës sociale në bulevardin Zogu I Parë. Kryebashkiaku Velia I shpreu mirënjohjen për të gjithë ata që në këto ditë festash gjejnë kohën për të shërbyer njerëzve që kanë nevojë për ndihmë dhe mbështetje. Një shembull fantastik që ashtu siç ndoshta ka hyrë në mod rrjetet sociale apo smartphone-et, ashtu dhe bamirësia dhe solidariteti është po aq e rëndësishme për qytetin tonë. Ndaj do doja që t'ju falenderoja me gjithë zemër për këtë kontribut. Për Velia, ditët e festave janë momenti për të kthyer vëmendjen nga njerëzit në nevojë. Çdo qytetar I Tiranës që është një familje mesatare e ka mundësinë t'japi diçka nga e vetja. Dhe do doja që Tirana, siç është qyteti numër 1, dhe siç është njëshi në të gjithë gjërat që bën, të jetë njëshi në solidaritet edhe në bamirësi në këtë prag festash. Teksa u ndal tek frekuentuesit e kësaj qendre sociale, ai theksoi se mënyra më e mirë për çdo që do të ndihmojë dikë në situatë rruge është që të bëhet pjesë e rrjetit të vullnetarëve.
Kemi mbritur tek sporti, do të flasim në fillim për trajnerin e Kukësit, Milinković, i cili ka bërë një vlerësim për skuadrën e luftëtarit në prag të përballjes mes tyre. Në konferencën për shtyp përpara ndeshjes me luftëtarin, trajneri i Kukësit Mladen Milinković bën një lëvizje diplomatike si për të përgjumur kundërshtarin. Vlerësoi futbollistët Gjirokastrit, me të cilët punoi sezonin e shkuar. Të gjithë lojtarët e luftëtarit mund të luajnë në çdo ekip këtu. Fakti që kanë vite që luajnë bashkë kanë ndihmuar që të jenë produktiv edhe në fushën e lojës. Në prag të merkatos së janarit, tekniku serb zbulon planet e klubit. Ne duam të sjellim në ekip lojtarë që duan të bëjnë diferencën. Kemi shumë oferta, vijnë 5-10 oferta në ditë. Do të shohim këta futbollistë me menaxherin dhe do të zgjedhim 2-3 prej tyre. Kam 2 lojtarë që do të na ndihmojnë shumë. Të gjithë mendojnë për merkaton, por ama jo ne. Ne vetëm mendojmë se si do të mbyllim pozitivisht ndeshjen e fundit me luftëtarin. Kuksi në vendin e dytë ka 25 pikë, po Ajsa Flamurtari një shkallë më poshtë. Ndeshja e pak ditëve më parë mes Atalantës dhe Lazios pati si protagonist 2 portierët e kombëtares shqiptare, Tomas Strakoshën dhe Trit Berishën. Pritjet e tyre u renditën si 5 më të mirat e javës. Tomas Strakoshë shpëtoi Lazio nga humbja në përballjen me Atalanta të dielën e kaluar. Kjo pritje ishte një nga vendimtarët për rezultatin përfundimtar të sfidës. Gardiani i Lazios bëri mrekulli në goditjen e befasishme nga brenda zonës të Kristantes. I rëndësishëm ishte edhe Trit Berisha, i cili nuk lejoi Lukas Levan të shënonte me goditje nga jashtë zonës. Numri 1 i portës së Atalantës reagoi siç duhet. Paraqitja e 2 portierëve të kombëtares shqiptare u vlerësua edhe nga faqja zyrtare e Serie A, që renditi pritjet e tyre ndër 5 më të mirat e javës së 17 në kampionatin italian. Në këtë përzgjedhje janë dhe Viviano i Sampdorias, Sorrentino i Kievos dhe Bizzari i Udinezes. Dhjetë artistë shqiptar dhe të huaj janë bërë pjesë e konkursit ndërkombëtar Onufri, i cili ka çelur dyert në Galerinë Kombëtare të Arteve. Kujtesa kolektive, kujtime personale, është tema me të cilën 10 artistë shqiptare të huaj konkurrojnë mes njëri tjetrit në ndërkombëtaren ekspozit konkurs Onufri. Të gjithë lindur në vitet 70 dhe 80, artistëve është kërkuar të rrëfejnë për kujtimet, kush i formon, sa ato personale preken nga ngjarjet historike, si ndikon koha dhe është i qartë dallimi mes kujtesës kolektive dhe asaj personale. Për t'u përgjigjur këtyre pyetjeve, kuratori italian Gaetano Centrone shfrytëzoi një figurë letrare për të shprehur vlerësimin e tij për prurjet artistike në këtë edicion të 23. Hodha këtë rrjet kuratoriale dhe kapa 10 peshq si artist shumë të mirë, jo vetëm për vendet e tyre të origjinës. Fuqia e tyre artistike është edhe për konkurse dhe ekspozita të rëndësishme ndërkombëtare. Për të dhënë formë fizike kujtimeve, artistët i prezantojnë kritikës dhe në fund juris përmes pikturës, instalacionit, fotografisë apo materialeve filmike. Onufri edhe këtë vit i konceptuar pas një ndryshim në buxhet, me 1.400.000 lekë mbyll kalendarin artistik të Galerisë Kombëtare të Arteve për vitin 2017. Historia e 3 grave grabitëse, njëra prej tyre do të interpretohet nga Sandra Bullock, është filmi i cili do dalë në kineman qershor. In 3.5 weeks, the Met will be hosting its annual ball. Sandra Bullock, Kate Blanchett, Anne Hathaway dhe Rihanna, të gjitha në një film. Publikohet traileri i parë i Ocean's 8, bazuar në trilogjinë e suksesshme Ocean's. 150 million, actually. Këtë herë protagonist nuk do të jenë George Clooney, Brad Pitt, Matt Damon e Julia Roberts, por 8 grabitëse gra. Personazhi kryesor është motra e Danny Ocean, Debbie, e interpretuar nga Sandra Bullock. Sapo ka përfunduar dënimin 5 vjeçar në burg, ajo formon bandën e saj për të grabitur një varëse të çmuar në një galeri arti. Bullock shpjegoi në një intervistë se bëhet fjalë për një histori paralele të një vajze të rritur në një çati me kryegrabitësin Danny Ocean. Filmi është prodhuar nga regjizori i Ocean's 11, Steven Soderbergh, dhe pritet të shfaqet në kinema më 8 qershor. Prezantimi i Shqipërisë dhe i potencialeve të saj turistike zuri vendin kryesor në fjalën që ka mbajtur presidenti i Eurosig dhe Insig, Kadrim Orina. Ai ka qenë i pranishëm në samitin e liderëve botëror të biznesit, ku u vlerësua edhe për arritjet në fushën e biznesit. Në samitin e liderëve botëror të biznesit që po mbahet në Oxford, Shqipëria përfaqësohej nga presidenti Eurosig dhe Insig, Kadrim Orinaj, i zgjedhur edhe në presidiumin e samitit, ku merrnin pjesë përfaqësues nga 55 vende të botës. Biznesmeni shqiptar, prezantimin e tij ja kushtoi jo grupit Eurosig,
por promovimit të Shqipërisë dhe potencialeve që ekzistojnë në vend për investimet dhe bërjen e biznesit. Qëllimi im ishte që unë të prezantoja vendin dhe siç e pat ju aty në sallë, ato shumë biznesmen, lider tashmë të Europës dhe botës, edhe nuk e dinin se ku ishte Shqipëria. Pra dash një informacion shumë të qartë se kush është Shqipëria, kush është turizmi shqiptar, kush është industria shqiptare, kush janë reformat që ka bërë qeveria shqiptare për të garantuar sa më shumë investimet dhe bizneset të huaja, që edhe Shqipëria të ecë në avangard me shtetet e Europës, që edhe Shqipëria shumë shpejt, ashtu siç ishte dikur ëndër tashmë të jetë një realitet. Gjatë samitit, biznesmeni i njohur shqiptar në fushën e sigurimeve u nderua me çmimin Sokrates, vetë si biznesmen, por edhe për grupin Eurosig, për arritje të jashtëzakonshme në fushën e biznesit. Në samitin e këtij viti, fokusi ishte vënë tek tendencat inovative në biznes dhe arsim e menaxhim, dhe rolet e përgjegjësitë e liderëve të biznesit në botën moderne. Kemi ardhur në fund, faleminderit që qëndruat me lajmet në Klan, bashkë natë e mirë.